Jai, kur tu jaka panjana? Panjana, ta jade mi judit. Treba jade jade? Ja, sakai jade. Panjana jade. Vai, kur jade mi italiani sa, no? Kur jade italiani? Jade italiani, sun ja. Πειράτη, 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 ti fanno forza con la grattone, so, i maggi di te spiego, ma no. Sono perché ho preso di lei, fa che il cavo di mio, non capite. Il cavo non sai. Cioè, ma che cavo non ti sei capito? Non ho per caso, non mi fa capito. Ehi, sei io. Eh, non so cosa ho detto. No, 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 perché non sono in mezzo. Può dire a parte di fa, dire? Eh? Dire a parte di fa, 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 dire aia, zbucură-o pe mâna. Aaa, bine. Cum te alegi pasurintul ce? Stai, cam... Cuiem ce-ar cipa? Godun diret! Leze, cu doamne ranesc, cum cipa, da, tot de pâș mua, ce cipa, tot de... Nu-i venit la mie, tine-a putut de... O să le deprași mâine, cuiem ce? Dar Godun mă, e că ești fiul, dar... Mie ce mi-a zis, cât e hoșe de asta? E ca mor mal, e foarte mă bărciună. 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 Cu memoria mea s-a fost. Dă-i Gergi cu o martură, ditne martesă. Sirinde, sirinde. E niște hata la mine. Ia, tu-i, tu-i, sirinde ia de Gergi, tu-i cu știi să dină până grăbi. În zori vedem cum. Ia de Gergi. Aici, sirinde. Mama, ka ty dvije vlaj bogoči na ty komu, ja da nuka čaj sa čvar. A iška je zava šket po lom, da je čaj sa čvar, kjo je tjep. Kjo je tjep. Zbojda li mu si. Mama, ko da ne bila da bez mu bez.
Kërë që bëjë qikë, taj qikë, për poti vjekë, me thonë të se pasaj, dani në të të janë. Kërë që do më do më. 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 Po nga një përshin të përshin. Dhe që kushe, ma shumë dhe që vejtë, da? Që vejtë, da? Ma shumë të përshin, ma shumë të përshin, ma të përshin. Pa thuj që ke... Po mirë, po pasurin si do të janë dashë në besëve? Pasurin e kam shumë, me e kam të vërë, po kështë. Pasurin e kam djekë të vi. Po ma në besat, po në besave du pasurin, se qunat e njëprit... Po mbesat i lëm burat mbesat. I lëm burat? Aaa, ato dorën bajtë mirë. Ishti do kojë do që ka, ishti do kojë do që ka, ishti do kojë do që ka, ishti do kojë do që ka. A, mërtej, kusha është kja? Gjithë të më të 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 të